Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në abcnews, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Presidenti Ilir Meta deklaron se të hënën do të dorëzoj një kallëzim penal në prokurorin ndaj kreut të KED-s Ardian Dvorani për shkelje të rënd të kushtetutës lidhur me zgjedhjen e Arta Vorpsit si gjyqtare në kushtetuese. Kreu i shtetit akuzon Dvoranin për shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit. Reagon Dvorani: jam i gatshëm të përballem me akuzat, nuk shmangem me procedurë. Gjykata kushtetuese pranoi Marsita Xhaferllarin si anëtare duke mos njohur Arta Vorpsin, e cila nuk është vetuar para presidentit. Mëngjesin e sotëm të dyja gjyqtarët u paraqitën në gjykatë për nisjen e detyrës. Kuvendi mirator rezolutën për mosnjohjen e Xhaferllarit. Gjykata nuk ka korum për ta shqyrtuar. Kryeministri sulmon për presidentin duke e krahasuar me një taleban. Prokurori antimafjas italiane De Raho deklaroi në Tiranë se mafiosët me xhaketë dhe kravat janë të lidhur me shtetin në Shqipëri. De Raho shtoi se krimi shqiptar është bërë palë dhe bashkëpunon me grupin mafios Ndragheta në Itali. Ai mori pjesë në një konferencë për administrimin e pronave të konfiskuara që vijnë nga aktivitete kriminale. Aksioni i KMT-s vazhdoi edhe sot në zonën e Astrit me shëmbjen e 2 banesave të tjera. 20 persona kanë mbetur në qellthapur, ndërsa pretendojnë se nuk janë njoftuar më parë për këtë aksion. Sërish pati prani të madhe forcash policore që bllokuan për 2 orë qarkullimin. Aksioni rinis të hënën. Akademiku Recep Qosja flet nga Tirana për nismën e mini Schengenit ballkanik, një projekt që sipas tij është i paqartë për çfarë do të përfitojnë qytetarët e rajonit. Qosja thotë se ardhmja e Ballkanit perëndimor është në BE. Akademiku shpreh kritika për qëndrimin e kryeministrit Rama Beograd për Kosovën, duke kërkuar bashkëpunim mes tij dhe Albin Kurtit. Hyrja e koalicionit Nisma AKR në kuvendin e Kosovës pritet të ndryshojë jo vetëm numrin e deputetëve dhe koalicionet, por edhe formatin e qeverisë. Tashmë një parti e tretë duhet të përfshihet në bashkëqeverisje. Ndërkohë lëvizja vetëvendosje ka nisur mbledhjen e provave për ndërhyrje politike në procesin zgjedhor dhe ndryshimin e rezultateve. Nisim tani mëngjesisht me lajmet. Presidenti Ilir Meta ka deklaruar se ditën e hënë do të kallëzoj penalisht në prokurori kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani për shkelje të rënd të kushtetutës lidhur me zgjedhjen e Arta Vorpsit si gjyqtare në gjykatën kushtetuese. Kreu i shtetit thotë se Dvorani ka kryer një akt mafioz me emërimin jo ligjor të Vorpsit, duke akuzuar për shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit. Ilir Meta priti për 90 minuta botime në faqen e gjykatës kushtetuese të njoftimit se si anëtarë të rinj do të njiheshin vetëm 3 gjyqtarët që u betuan në presidencë përpara se të dilte përballë gazetarëve. Si për të treguar se pritja e kishte vletur, Meta e nisi konferencën e tij me një urim për nisjen nga puna të gjykatës kushtetuese. Parier gëzuar për fillimin e funksionimit të gjykatës kushtetuese. Por ngërçin e krijuar për të arritur deri te 3 anëtarët e rinj të kushtetueses, presidenti i Republikës ja faturoi kreut të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvoranit, të cilin ka vendosur ta kallëzojë penalisht. Vendimin tim si president i Republikës dhe kryetar i shtetit për të paraqitur ditën e hënë kallëzim penal si presidenti i Republikës kundër zotit Ardian Dvorani me detyrë kryetar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Akuzoj Ardian Dvoranin për këto vepra penale. 1. Shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i kodit penal dhe përvetësimi i titullit apo i detyrës shtetërore, parashikuar nga neni 246 i kodit penal. Për herë të parë, Ilir Meta sqaroi dhe arsyet pse zgjodhi Marsela Xhaferllarin përballë kandidates së pikëzuar më lart nga KED, Arta Vorpsi. Kam preferuar zonjën Xhaferllari për një arsye shumë të thjeshtë, sepse kam qenë i bindur në integritetin e saj. Dhe mund t'ju them që ai ka treguar integritetin e saj, jo vetëm për gjatë gjithë veprimtarisë që është tashmë shqyrtuar, pavarësisht se ka qenë në presione të jashtëzakonshme, siç kanë qenë dhe shumë kandidatë të tjerë, të cilët janë tërhequr nga presionet. Por ajo e ka treguar integritetin e saj, sepse ajo ka respektuar frymën e kushtetutës.
më mirë se kushdo tjetër, duke kandiduar vetëm për një vakancë. Për zonjën Varpsi, se nuk duhet të bëj komente tjera, u kam patur i vërejtje. Ose një rezervë, sepse ka qenë anëtare e grupit të ekspertëve të lartë të reformës drejtësi për çështjen e ligjit për gjykatën kushtetuese nga që ka punuar atje. Akuzave të socialistëve për Xhaferllarin i kujtoi kohën kur demokratët rrëzonin kandidaturën e saj për drejtimin e KQZ. Në vitin 2010 apo 2011, kur unë atëre si isha këtë detyrë, po isha në koalicion me doktorin, edhe di shumë mirë që Partia Demokratike dhe koalicioni që drejtojnë nga Partia Demokratike në atë kohë nuk e ka votuar zonjën Xhaferllari, e ka rrëzuar për kryetare të KQZ-s sepse nuk vlerësoi si njeri i besueshëm, ai sa duhej për partinë në atë kohë. Një përgjigje Meta e kishte edhe për Ramën, për të cilin paralajmëroi edhe një hetim ndërkombëtar. Dhe këtu ka ngelur 3 rrugë, nëse presidenti do pranonte këtë gjë. O njerëzit për ndryshimin të marrin armët, gjë që është e dënueshme e papranueshme, ose të bëjnë sklever të një regjimi, një partijak që e kanë provuar 40 vjet, ose të ikin gjithë nga Shqipëria. Do të ketë hetim ndërkombëtar për këtë çështje. Dhe do të ketë edhe ndëshkim ndërkombëtar për këtë çështje. Padija e presidencës për kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi të Vërani do të dorëzohet në prokurorit të hënën e javës së ardhshme, ndërkohë që kreu i shtetit theksoi se po hetohen edhe zyrtarë të tjerë. Pas këtyre deklaratave të presidentit, Meta reagoi kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani. Ai tha se lajmin e mësoi përmes mediave dhe se presidenti po ushtroni të drejtë që kushtetuta dhe ligji janë një kujdo. Unë si çdo shtetas dhe funksionar tjetër i nështrojmë kushtetutës dhe ligjeve penale të vendit tim. Edhe këtë detyrim duhet ta pranoj si kushdo tjetër, pa u justifikuar dhe pa u shmangur me lojra mediatike dhe proceduriale përballë me ligjin, një fenomen ky që jo pak herë ka ndodhur me njerëz të pushtetshëm në çdo kuptim të fjalës, thuhet në njoftimin e shpërndar nga Dvorani. Sipas tij, respektimi i barazisë para ligjit dhe zbatimi i tij barabartë për të gjithë ishte nevoja dhe një nga sfidat më të mëdha për të cilën u miratua dhe po fillon të zbatohet hap pas hapi reforma në drejtësi. Edi Rama e quajti presidentin Meta Taliban sot në seancën plenare dhe tha se veprimet e mazhorancës për plotësimin e gjykatës kushtetuese janë 100% të dakordsuara me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Kuvendi miratoi një rezolut ku i kërkon kushtetueses të mos e njohë Marsida Xhaferllarin si gjyqtare, ndërsa Partia Socialiste thotë se do të sjellë disa ndryshime kushtetuese që kufizojnë lirinë e presidentit. Thirrën një seancë të jashtëzakonshme për t'i bërë gjyqin Ilir Metës, por interesimi i deputetëve ishte thuajse zero. Ardhja e kryeministrit solli në sallë jo vetëm mazhorancën, por edhe opozitën e re. Njësoj si ata talibanët që e quajnë veten interpretuesit e vetëm dhe fuqiplot të librit të shenjtë. Edi Rama e sheh Ilir Metën, të cilin e zgjodhi vetë president, si një hall për t'u hequr. Na ka rënë ky taksirat. Ne i ka rënë ky taksirat shqiptarëve dhe do bashkëjetojmë me këtë taksirat për aq kohë sa zyra e presidentit të Republikës do të jetë toke xanun nga dikush që ka humbur busullën. Kreun e shtetit e konsideron një armik të reformës në drejtësi. Përplasja është jo mes nesh dhe Ilir Metës, po mes Ilir Metës dhe drejtësisë. Kryeministri nënvizon se ndërkombëtarët janë me të dhe i cilëson kërcënime deklaratat e Metës për diplomatë të korruptuar. Ne këtu 100%, jo 99%, po 100% në të njëjtën linjë me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Ilir Meta nuk kursen as partnerët strategjik. Zyrën e presidentit e ka kthyer në një frëngji për të shantazhuar parlamentin, për të shantazhuar ndërkombëtarët, për të shantazhuar popullin shqiptar.
Për përplasjet mes mazhorancës dhe presidentit për gjykatën kushtetuese, kryeministri nuk u njeh në një faj boshllëqeve ligjore. Asnjë kushtetut në asnjë vend demokratik nuk mund parashikoj se një vendi mund t'i bjerë taksirati të ketë një president si Ilir Meta. Për këtë socialistët parashikojnë të ndryshojnë shpejt në kuvend kushtetutën dhe disa ligje të drejtësisë, duke i kufizuar rolin presidentit. Komisioni i ligjeve dhe të gjithë deputetët duhet kontribojnë për të riardhur këtu në kuvend më shpejt se vonë dhe për të votuar këtu neutralizimin e akteve të presidentit, e akteve antikushtetuese dhe antiligjore. Kuvendi miratoi me 97 vota pro dhe asnjë kundër një rezolut që i kërkon gjykatës kushtetuese të mos e njohë Marsita Xhaferllarin si gjyqtare, edhe pse u dekretua dhe u betua tek Meta. Ky vendim i kuvendit nuk është detyrues dhe nuk e anulon dekretin presidencial. Gjykata kushtetuese pranoi Marsita Xhaferllarin si gjyqtare kushtetuese duke penalizuar Arta Vorpsin, e cila edhe pse renditur e parë në vlerësim nuk është betuar përpara presidentit. Do të presim një moment. Për shkuar ende ora 8 kur zyrtarisht fillon puna në administrat, si Arta Vorpsi ashtu dhe Marsita Xhaferllari hynë mëngjesin e kësaj të premteje në gjykatën kushtetuese, por pas një dite të gjatë betejash politike dhe juridike, ca në parlament e ca brenda gjykatës kushtetuese, statusin antares e ka marrë vetëm Marsita Xhaferllari. Antarët e gjykatës, Vitore Tusha, Besnik Muçi, Elsa Toska dhe Fiona Papajurgji, që janë betuar dhe përpara presidentit, u mblodhën për të shqyrtuar përplasjen mes Arta Vorpsit dhe Xhaferllarit për të njëjtën karrige. Siç ka mësuar ABC News, dy antarët e zgjedhura nga kuvendi kanë mbështetur marrjen e mandatit nga Vorpsi, por Besnik Muçi dhe Vitore Tusha janë shprehur se pa u betuar, askush nuk mund të nisë detyrën. Në këtë barazim votash, diferencën e ka bërë qëndrimi i Tushës, e cila është edhe duke ushtruar kompetencat e drejtuesës së kësaj gjykate. Në fund, gjyqtarët kushtetues dolën me një deklaratë zyrtare, ku thonë se nuk mund t'i bindet thirrjes së parlamentit për të mos e njohur si gjyqtare Xhaferllarit. Lidhur me rezolutën e miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë, gjykata kushtetuese sqaron se edhe pas plotësimit të disa prej vakancave në përbërjen e saj, nuk e ka ende kuorumin e nevojshëm për të shqyrtuar dhe vendosur në seancë gjyqësore, lidhur me kërkesat që paraqiten përpara saj. Për këtë arsye, ajo nuk mund të ushtrojë kompetencat e saj thelbësore apo jurisdiksionale lidhur me zgjidhjen e konfliktit të kompetencave midis pushteteve apo organeve kushtetuese, si dhe as ato kompetenca që lidhen me shqyrtimin e kushtetutshmërisë së akteve të nxjerra nga organet e pushtetit publik. Në vijim, gjykata njofton se është duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm administrative formal për fillimin e detyrës së 3 antarëve të reja pas betimit të tyre përpara presidentit. Në këtë mënyrë, gjykata lë jashtë trupës Arta Vorpsin, sepse ajo nuk ka bërë betimin tek presidenti si gjithë antarët e tjerë. Për të konfirmuar njohjen e Xhaferllarit si gjyqtare, kushtetuesja publikoi në faqen zyrtare listën e gjyqtarëve të saj, të cilët i vjen në dispozicion presidentit për të zgjedhur KED-n e re. Aty shihet qartë se të gjithë konsiderohen gjyqtar, përfshirë dhe Xhaferllarin, e mungon vetëm Arta Vorpsi. Kjo e fundit do të vijojë të punojë në këtë institucion, por jo si antare, por në zyrën e mparshme si këshilltare ligjore, të paktën, derisa kjo çështje të marrë një interpretim kushtetues përfundimtar. Kreu Demokrat Basha ka akuzuar kryeministrin Rama për situatën në gjykatën kushtetuese, i cili sipas tij do të ketë nën kontroll të gjithë sistemin e drejtësisë. Shkelja e vazhdueshme e kushtetutës. Kapja e çdo institucioni tani nuk është më përjashtimi, por rregulli. Kur ajo me cilën kjo mazhorancë dhe ky kryeminist u përpoqën të shkelnin dhe të dhunonin kushtetutën, të uzurponin kompetencat e një institucioni tjetër, siç është ai presidenti i Republikës, në mënyrë që të kapnin një antar të gjykatës kushtetuese që me kushtetut nuk i takonte të emrohej as nga Edi Rama,
as nga Ardian Dvorani, por nga Presidenti i Republikës, dhe lehtësia me cilën u munduan ta kalojnë këtë, tregon dimensionin e vërtet kriminal të këtij plani për kapjen e çdo institucioni. Dhe është mbi të gjitha treguesi i paligjshmërisë totale ku noton vendi. Parlament i paligjshëm, me gjoja 122 deputet, nga cilët vetëm 82 kanë mbetur në përputhje me parashikimet kushtetuese. Edi Rama e kishte jetike kapjen e gjykatës kushtetuese, sepse e dim gjithë që gjykata kushtetuese duhet gjykojnë mbi disa çështje shumë të rëndësishme, disa prej tyre urgjente, siç është çështja e 30 qershorit, farsës kriminale 30 qershorit, siç është çështja e iniciativës për të kapur institucionin e presidentit, duke shkarkuar presidentin aktual, sepse kështu i është tekur, mos lër asnjë institucion pa kapur. Por gjykata kushtetuese është dhe një nga kushtet e Bundestagut, pra një nga kushtet e Europës. Nëse mendon se mund t'ja hedhë me makinacion e Bundestagut, e ka shumë gabim. Edi Rama, është mirë t'ja kujtoni atë që ka thënë parlament, se është institucioni më informuar për atë që po ndodh në Shqipëri. Ai dhe ata që mendojnë se kushtet e Bundestagut mund t'i kthejnë një letër bakalli ku të shënojnë u kry, dhe pastaj me letrën e bakallit të trokasin dhe të hapin derën e Europës, do të kenë të njëjtin zhgënjim dhe të njëjtin rezultat siç kemi pasur këto 4 vite. Dhe përgjegjësi për këtë është një njeri vetëm që për interesin e pushtetit të tij dhe për interesat e tij personale po bllokon dhe po merr peng rrugën europiane të Shqipërisë. Ditën kur Rama dhe Meta matën forcat dhe influencat mes parlamentit dhe gjykatës kushtetuese, Paneli Majko bën thirrje për dialog politik dhe kërkojnë që presidentit bëhet promotor i dialogut dhe jo i konfliktit. Ka disa nene të kushtetutës të cilat duhen respektuar në mënyrë rigoroze. Mendoj që presidenti i takon në bazë kushtetutës të jetë protagonist i stabilitetit dhe i sigurisë kombëtare. Nuk besoj që dialogu apo sherrri politik në Shqipëri duhet të percipitojë në histori të natyrave të tilla. Shqipëria ka të nevojshme në këtë situatë për shumë arsye stabilitetin politik, stabilitetin institucional dhe mbi të gjitha ato që na kërkojnë edhe miqtan, vendosen në një dialogu ndërmjet palëve. Çrëndsi ka midis asaj që është në parlament dhe asaj që nuk është në parlament. Besoj që nga Partia Socialiste, nga majoranca, shprehur gatishmëria për një dialog dhe jo për të ecur në një drejtim të paditur. Shtyhet me 3 muaj afati veprimtarisë së Komisionit Posaçëm Parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore, vendimi është miratuar me 104 vota pro në seancën e sotme në Kuvend. Në këtë mënyrë duket se majoranca dhe opozita parlamentare nuk do të arrijnë të mbyllin në kohë të ndryshimet e kërkuara nga OSB e Odiri që ishin parashikuar të ishin gati në fund të muajit nëntor. Siç është njoftuar më herët nga bashkëkryetarët e komisionit, anëtarët e Komisionit Reformës Zgjedhore kanë rënë dakord që të shtyhet mandati i këtij komisioni me qëllim që të analizohen me kujdes problematikat e ndeshura në draftin paraprak. Po vjen nipi i prokurorit gjakatar Arnit Çela, ishte frasa që dominoi për disa orë rrjetet sociale, kur Olsian Çela u rendit në krye të listës së kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Pas rrëmues së krijuar në disa media dhe rrjete sociale, Olsian Çela ka sqaruar për ABC News se nuk ka asnjë lidhje me prokurorin e periudhës komuniste. Mbi emri Çela dhe profesioni prokuror janë 2 detaje që e lidhen aksidentalisht Olsian Çelën me prokurorin famkeq të kohës së diktaturës. Prokurori i ri i kohëve të sotme ka dëgjuar me siguri për ish prokurorin gjakatar, por ndoshta kur nuk i kishte shkuar në mendje se qoftë edhe për pak orë do të gjendej në rrjetet sociale disa media si nipi i tij, pra nipi i prokurorit komunist Arnit Çela. I sapo renditur në krye të listës së kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, Olsian Çela ishte një ndër emrat më të përmendur në rrjetet sociale gjatë ditës së njëjtë. Qindra statuse personazhesh publike të tjerë
ju sulën duke e lidhur me gjyshin e supozuar prokurorin e diktaturës Aranit Çela, me të cilin për rastësi mban të njëjtin mbiemër. Ky është gjyshi im i pushkatuar nga gjyshi i atij që kryeson listën e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Ta gëzoni reformën në drejtësi. Janë fjalë të shkëputura nga një status në Facebook i Gen Sekos, një prej personazheve më aktive në rrjetet sociale, i njohur për memet e tij të goditura. Por pak orë më vonë, në mëngjesin e së premtes, Gen Seko kërkoi ndjes publikisht, duke sqaruar se informacionet për kandidatin për prokuror të përgjithshëm i kishte të gabuara. Kur nuk kam qenë më i lumtur që isha gabim, shkruan ndër të tjera Gen Seko, sepse Olsian Çela nuk ka asnjë lidhje fare fisnore me ish prokurorin e diktaturës. I pyetur për ABC News, ai tha: "Nuk kam asnjë lidhje fare fisnore me Aranit Çelën." Kandidati për krye prokuror Olsian Çela ka përgënjeshtruar lajmin duke mohuar kategorikisht lidhjen familjare me Aranit Çelën. Sulmi mediatik ndaj Olsian Çelës vjen menjëherë pasi ai është renditur i pari në garën për prokuror të përgjithshëm, duke marrë pikët më të larta në renditjen e KLP-s. Me 459 pikë është renditur në krye të listës së KLP-s kandidati për prokuror i përgjithshëm Olsian Çela. Ai ka lënë pas dy kandidatet e tjera, Arta Marku me 406 pikë dhe Fatjona Memçaj me 362 pikë. Është kandidati i vetëm për krye prokuror që është paraqitur me një platformë që parashikon cila do të jetë prokuroria e përgjithshme e drejtuar prej tij. Ish drejtuesi i krimeve të rënda, në kohën e tij ka goditur grupe kriminale si ai i Shullazit dhe ka hetuar çështjen e Xibrakës. Është një ndër prokurorët që veçohet për profesionalizëm dhe integritetin në detyrën e tij prej 18 vitesh. Numri 1 i antimafias italiane Federico De Rao ka hedhur akuzat forta për bashkëpunimin mes njerëzve të krimit dhe pushtetarëve shqiptar. Nga Tirana, De Rao foli edhe për lidhje të ngushta mes kriminalëve në Shqipëri dhe dragetas italiane, e cila e ka shtrirë aktivitetin kriminal përtej kontinentit. Prokurori italian i antimafias De Rao deklaroi në Tiranë se krimi në Shqipëri është i lidhur me shtetin. La criminalità organizzata oggi janë mafioz me xhaket dhe kravat, janë të zotë në punën e tyre dhe janë të lidhur me shtetin. Krimi organizuar në Shqipëri kishte shumë plantacione droge, nga të cilat kanë dalë shumë të mëdha parash, të cilat më pas janë përdorur në ekonomi duke u pastruar. Gjatë një konference që kishte në qendër administrimin e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara, që vijnë nga aktiviteti kriminal, prokurori italian De Rao theksoi se mafia shqiptare ka lidhje të ngushta me organizatën kriminale italiane, 'Ndrangheta, që e ka shtrirë aktivitetin e saj të trafikimit të kokainës në Europë, Kanada, Amerikë e më gjerë. Ndërsa ministre e Financave dhe Ekonomisë, Anila Denaj, u shpreh se duke nisur nga 2011 janë konfiskuar 326 pasuri që vijnë nga krimi organizuar. Deri në fund të nëntëmëjorit 2019, agjencia ka pasur në administrim 594 pasuri të sekuestruara me një vlerë rreth 4,4 miliard lek dhe 326 pasuri të konfiskuara me vlerë 2,8 miliard lek. Janë financuar 12 projekte për institucionet ligjzbatuese, policinë, prokurorin, qendrën pritëse të viktimave të trafikimit. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, u shpreh se pasuritë e konfiskuara duhet të përshtaten dhe të përdoren për aktivitete kulturore. Ndërkohë, gjatë konferencës për shtyp, ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj theksoi rëndësinë e zbatimit të regjimit 41 bis, pasi mëshroi faktit se krerët e grupeve kriminale drejtojnë aktivitetin nga brenda burgjeve ku vuajnë dënimit. Ka vijor edhe mëngjesin e sotëm aksioni i KMT-s në zonën e Astirit. 20 persona kanë mbetur në qiell të hapur pas shëmbjes së 2 banesave. Qarkullimi i automjeteve u bllokua për gati 2 orë, ndërsa policia zvarkoi me forcat shumta. Banorët u ankuan se nuk ishin njoftuar më parë për këtë aksion. Vijon aksioni i shëmbjes ndërtesave në zonën e Unazës së Re. Të premten, padromat e KMT-s rafshuan edhe 2 objekte të tjera, duke çuar në total numrin në 35.
Aksioni nisi rreth orës 6 të mëngjesit të së premtes. Banesat e familjes Shima dhe Kraja u prishën në kohë rekord nga IKMT, duke mos i lënë kohë të largonin orendit dhe sendet e tyre me vlerë. Policia, forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe ajo bashkiake ishin në mbështetje të inspektorëve të IKMT-s. Shqetësimi më i madh për uniformat blu ishte prania e grupit të xhirimit të ABC News. Në të njëjtën kohë, qarkullimi i automjeteve u bllokua nga dy anët e rrugës Teodor Keko në Unazën e Re, nga ora 6 deri në 8. Ilir Katiraj thekson se familjarët nuk u njoftuan për aksionin Blitz, duke rrafshuar vetëm 2 banesa e lënë në qiell të hapur 20 banor. Të 2 banesat u kishin thënë që ta prisnin një pjesë që kapte balkon diçka tillë, ta kanë shpenzuar për ta prerë, e për të shmangur asaj pjesës madhe, që sa të kishin të banonin ta ato shtëpi, sepse sot punë nuk ka, të pagush qira, të pagush gjitha, është shumë problem, nuk është jetike këtu. Aty po mbledhin ato plaçka në rrenoja që mund kenë besim se nuk janë prishur. Aksioni i IKMT-s është vazhdimi i atij të së martës ku shëmbën 33 objekte të tjera dhe u angazhuan më shumë se 500 forca policore. Këta të fundit, për të shpërndarë banorët e Unazës së Re, përdorën gaz lotësielës dhe disa prej tyre mbetën të lënduar. Të hënën pritet të ketë përsëri shëmbje të banesave të reja nga IKMT, pasi numri në total i objekteve për të shëmbur në lotin e parë është rreth 85. Banorët nuk janë kundër projektit të Unazës së Madhe, por më parë kërkojnë të dëmshpërblehen me vlerën e tregut nga instancat shtetërore dhe pastaj të fillojë shëmbja e godinave. Akademiku Recep Qosja ka komentuar nga Tirana nismën e mini Schengenit Ballkanik, një projekt që sipas tij është i paqartë për çfarë do të përfitojnë banorët e rajonit. Qosja thotë se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Akademiku shpreh kritika për qëndrimin e kryeministrit Rama në Beograd për Kosovën, duke kërkuar bashkëpunim mes tij dhe Albin Kurtit. Personaliteti i njohur nga Kosova, akademiku Recep Qosja, i cili po merr pjesë në panairin e librit në Tiranë, tha të premten se mini Schengeni Ballkanik është diçka që nuk po kuptohet ende. Ai tha gjithashtu se sido që të jetë, Ballkani Perëndimor duhet të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Një numër prej atyre që po diskutojnë për ta shtuquiturin mini Schengen, mua po më duket se nuk po e kuptojnë. Dhe mendoj se shumica e të tjerëve që po flasin dhe s'po flasin, s'kan koncept, s'kan mendim, s'kan qartësi ç'është ai mini Schengeni. Mini Schengen apo mini Schengen, Ballkani Perëndimor, si Ballkani në tërësi, do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Zoti Qosja kërkon që të ketë një bashkëpunim më të dëshmuar, më të thellë midis Albin Kurtit dhe Edi Ramës. Unë do të shpreha që dy politikanët e sotëm të Kosovës, që kanë sjellë ndryshime, Albin Kurti, që fitoi me ndryshimet që i kanë programin dhe me cilat bëri fushatën, dhe Edi Rama, i cili ndryshon prej një modelit politikanit, të kenë një bashkëpunim me të dëshmuar, me paraqitjet e tyre, me mendimet e tyre, me bashkëpunimin e tyre. Do ndalemi në Kosovë, hyrja e koalicionit të nisma AKR në kuvend pritet ndryshojë vetëm numrin e deputetëve për partitë dhe koalicionet, por edhe vetë formatin e qeverisë. Ndërkohë lëvizja e vetëvendosjes thotë se është duke mbledhur fakte dhe prova të ndërhyrjes politike në procesin zgjedhor dhe ndryshimin e rezultatit. Vendimi i Gjykatës Supreme që të hiqe nga rezultati përfundimtar i zgjedhjeve votat e ardhura nga Serbia i ka hapur mundësinë koalicionit nisma AKR të hyjë në kuvend. Kjo mund të hedhë poshtë të gjitha negociatat LDK-LVV për një koalicion qeveritar. Këto dy parti në bazë të rezultateve përfundimtare kishin 61 deputet, pa përfshirë minoritetet, por pas hyrjes së nismës në kuvend u mbetën vetëm 57. Por derisa në QNR po rinumërohen më shumë se gjysma e votave, koalicioni nisma AKR po akuzon vetëvendosjen se po kërcënon dhe shantazhon komisionerët e tyre.
Lëvizja vetëvendosje thotë se është duke mbledhur fakte dhe prova të ndërhyrjes politike në procesin zgjedhor dhe ndryshimin e rezultateve. Vetëvendosje përmes një reagimi kërkon nga KQZ-ja të garantojë numërim të saktë të votave dhe të mos bie pre e presioneve. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka nëpërmjet një mesazhi u ka kërkuar të dyja palëve që të ruajnë integritetin e procesit zgjedhor. Analisti Zekria Shabani thotë se me hyrjen e nismës në kuvend gjithçka ndryshon dhe një parti e tretë duhet të përfshihet në këtë bashkëqeverisje. Kjo domosdoshmë kërkon përfshirjen edhe një partneri të ri në qeverinë e ardhshme ose sigurimin e maspaku 3 eventualisht 4 votave me pas një qeveri stabile. Ai përjashton mundësinë që koalicioni të bëhet me komunitetet e tjera, jo serbe, me që sipas tij menjëherë janë rritur apetitet e tyre për të kërkuar hise më të madhe në qeveri. Pra nëse rritet kërkesa e komuniteteve për një ministri shtesë, do të ketë nevojë për rritjen edhe numrit të ministrive mbi 12, përveç asaj që është parapadeni me tash mes LDK-s dhe vetëvendosjes që nuk do të ketë më shumë se 12 ministri. Pra do të ndryshojë edhe formati i qeverisë, po do të ndryshojë edhe numri i votave në parlament me hyrjen e nismës në Kuvendin e Kosovës. Kosova mbajti zgjedhjet e jashtëzakonshme më 6 tetor pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt nga posti i kryeministrit. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Ministria e Jashtme e Kosovës reagoi ndaj atyre që i quajti ide të gabuara për lidhjen e dialogut me Serbinë me liberalizimin e vizave. Këto dy procese, sipas Ministrisë së Jashtme kosovare, duhet ecin ndaras dhe pa kushtëzime. Ministria e Jashtme e Kosovës tha të premten se përpjekja e disa zyrtarëve të rinë në Bruksel për të lansuar idenë se liberalizimi i vizave për Kosovën të ndërlidhet me përfundimin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë është e gabuar. Kjo ide jo vetëm që është shkelje eklatante së drejtës për lëvizje të lirë, por po ashtu është edhe ngatërrimi i dy çështjeve, pra dy proceseve, që nuk mundet dhe nuk duhet të ndërlidhen, tha ajo, duke shtuar se dialogu midis Kosovës dhe Serbisë synon të ndërtojë bazamentin për vendosjen e marrëdhënieve të mira ndërfqinjësore. Dialogu midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë dhe proceset në mes Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian duhet të ecin ndaras dhe pa kushtëzime, theksoi Ministria e Jashtme. Ministria e Jashtme e Kosovës tha gjithashtu se qytetarët e Republikës së Kosovës nuk duhet të mbahen peng të ideve interesante, tekave dhe vullneteve të pamatura dhe imponuese, pavarësisht se nga kush vijnë ato ide. Ministri në detyrë i punëve të brendshme të Kosovës, Egre Mustafa, nuk ka marrë përgjegjësinë për skandalin e vjedhjes së identiteteve të kosovarëve dhe lehtësinë me të cilën kriminalët kërkuar nga Interpoli janë pajisur me dokumentat të Republikës Kosovës. Ministri i Brendshëm në Kosovë, Egre Mustafa, nuk mori përgjegjësinë për çështjen e vjedhjes së identitetit të qytetarëve të Kosovës. Ai tha për mediat se Ministria e Punëve të Brendshme nuk i ka lëshuar në shtetësitë dhe ka fajësuar zyrat në komuna për këtë skandal. Mustafa tha për Insider se ata që kanë lëshuar dokumenta nëpër komuna janë nën hetim dhe se Ministria e Brendshme nuk ka lëshuar nën shtetësi për këta persona. Mustafa shtoi se Ministria e Punëve të Brendshme nuk mund të refuzonte dokumentat që sipas tij janë lëshuar nga komunat. Por kjo ministri ka sistemin AFIS, i cili ka për qëllim identifikimin automatik të gjurmëve, të gishtrinjve dhe fotografisë. Por pavarësisht kësaj, të paktën 2 persona, Nejdet Cesuroglu dhe Iskender Saleh, të kërkuar nga Interpoli, kishin marrë nën shtetësinë me nga 2 identitete. Mustafa tha se komunat ju kishin dhënë atyre certifikata dhe nën shtetësi dhe se Ministria e Brendshme nuk mund t'i refuzonte, sepse ata kishin tashmë dokumenta origjinale dhe ishin regjistruar edhe në librat e AMS-s. Insider raportoi se të paktën 3 trafikantë droge, një vrasës me pagesë dhe një e dënuar me 10 vjet burg në Turqi, kanë arritur të bëhen shtetas të Kosovës, duke u pajisur me të gjitha dokumentet. Nejdet Cesuroglu ishte njëri prej tyre. Ai u gjeti vdekur në Prishtinë dhe në banesën e tij u gjetën 113 kg heroin. Ai kishte marrë 2 identitete në Kosovë, njërin me emrin Lavdim Nimani dhe tjetrin me emrin Lulzim Shalja. Një tjetër qytetar turk, Iskender Saleh, kishte marrë po ashtu 2 identitete, Xhemal Shala dhe Skënder Sheremeti. Vrasësi malazez, Mario Milošević, kishte marrë shtetësinë kosovare me emrin Miroslav Kostić, ndërsa turkja Ozdengur kishte marrë shtetësinë me emrin Filoreta Rama.
Presidenti UEFA-s Aleksandr Ceferin do t'jeti pranishëm në inaugurimin e stadiumit të ri të kombëtares në sfidën Shqipëri-Francë. Shtëpia re e kombëtares Air Albania Arena do të inaugurohet të dielën në duelin me kampionët e botës në fuqi Francën. Një moment magjik për historinë e sportit shqiptar, pasi tashmë do të kemi një stadium me parametra europian, i cili ka një kapacitet prej 21.690 vendesh. 17 nëntori do të jetë një ditë e shënuar për futbollin shqiptar, pasi në inaugurimin e stadiumit do të jetë prezent edhe kreu i qeverisë së futbollit europian Aleksandr Ceferin. Presidenti UEFA-s e konsideron impiantin e ri si një xhevahir të vërtetë. Në mënyrë që futbolli të mbetet popullor dhe të tërheqë sa më shumë të rinj në stadiume, është e domosdoshme që tifozët të kenë mundësi që të shikojnë ndeshjet në një ambient të sigurt dhe të rehatshëm. Stadiumi Air Albania është një xhevahir i vërtetë dhe do të doja t'i shpreha përgëzimet e mia Federatës Shqiptare të Futbollit dhe aktorëve të tjerë që janë përfshirë në mbikëqyrje dhe përfundimin e kësaj arene të mrekullueshme, u shpreh zoti Ceferin. Interesi i tifozëve për ndeshjen inauguruese është i jashtëzakonshëm. E për rrjedhoi janë ezauruar të gjitha biletat e vendosura në dispozicion nga Federata Shqiptare e Futbollit. Air Albania Arena është impianti më i madh sportiv në Shqipëri. Në këtë stadium do të zhvillohen të gjitha takimet e kombëtares shqiptare të futbollit, derbi i kryeqytetit Tirana Partizani, si dhe finalet e Kupës dhe të Superkupës së Shqipërisë. Megateku sjell edhe këtë vit në vigjilje të Krishtlindjeve dhe vitit të ri, koleksionet e reja dhe risit e tregut ndërkombëtar me ngjyrat dhe trendet e modës fundit për dekorimin e shtëpisë dhe biznesit. Megatek është ndruar në një qytet festiv, duke krijuar harmoni magjike me 4800 artikuj të veçantë me dizajnin e fundit të tregut evropian. Mirë se vini në qytetin e ëndrave. Ndodhemi në Megatek në hipermarketin më të madh në vend dhe siç është bërë tashmë traditë, çdo vit Megatek sjell për klientët e tij në vigjilje të Krishtlindjeve dhe vitit të ri, koleksionet e reja dhe risit e tregut ndërkombëtar me ngjyrat dhe trendet e modës së fundit. Në këtë sezon, Megatek nuk është thjesht një destinacion për të bërë pazar, por është shndërruar në një qytet festiv, duke krijuar këtë harmoni magjike me plot 4800 artikuj të veçantë me dizajnin e fundit të tregut evropian. Tematikat e këtij viti janë kritësisht të veçanta dhe të kombinuara me nuancat e ngjyrave më në mod të momentit. Red Velvet, December to Remember, Embrace Nature, Magic Event, Ice Adventure, Crystal Ball, Christmas Fan. Tashmë klientët mund të dekorojnë jo vetëm pemën, por të gjitha ambientin e tyre, duke përzgjedhur shumëllojshmëri aksesorësh dhe artikush dekorues për të plotësuar çdo shije në familje apo në bizneset e tyre. Në këtë sezon, Megatek është ndruar në një qytet festiv magjik, ku bëhen bashkë cilësia, ngjyra, dizajni dhe çmimi për të krijuar këtë harmoni magnitëse festive. Janë plot 38 lloje ngjyrash të kombinuar në mënyrë perfekte, duke krijuar tematika të veçanta për çdo lloj ambienti. Ky sektor është hapur sot dhe klientët e parë kanë mbetur me të vërtetë habitur nga kjo shumëllojshmëri dhe kombinim produktesh. Shumë magjishëm, këtu gjen çdo gjë për Krishtlindje dhe çmimet janë shumë të levërditshme. Çdo gjë dekore e gjen këtu. Ne vim rregullisht këtu, jo vetëm për pjesën e festave, por çdo gjë për shtëpi këtu e gjen. Janë të gjitha. Shumë i breslans, mahnitës, jo vetëm festivet, por çdo gjë që u nidet rreth shtëpisë. Shtëpia muze e familjes Çami në Gjirokastër rrezikohet nga shirat e vjeshtës, një prit provizore ndërtuar anash shtëpisë mendohet të shmang përkohësisht dëmtimin e kësaj banese me vlerë historike. Shirat e Nentorit erdhën si këmban alarmi për një tjetër shtëpi karakteristike në Gjirokastër. Banesës së familjes Çani, monument kulture i kategorisë së parë, i është shembur muri anësor. Në lagjen me Qite, banesa e familjes Çani për 10 vite e braktisur, ka rënë muri i saj duke rrezikuar jetën e banorëve por dhe të automjetët si lëvizin në këtë aks rrugor.
Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Gjirokastër, Vasil Polo, tha se është ndërhyrë menjëherë për të mos rrezikuar jetën e banorëve. Sipas tij u bë një prit provizore përforcuese, duke hequr një pjesë të gurëve për të parandaluar shembjen totale të banesës, ndërsa është izoluar kalimi i qytetarëve në rrugën Lufta e Mashkullores dhe në rrugën Papa Vangjeli. Ne jemi në monitorim të situatës, në të gjitha rastet ne kemi qenë prezent në të dy, edhe në një rast tjetër te pazari vjetër prap kemi qenë prezencë, edhe te shtatkrojnë prap kemi qenë prezencë për përforcimin dhe marrjen e masave të cilat të mundohemi të mos degradojnë objekti deri në shëmje ose në evidentimin e këtyre rasteve. Si kjo banesë në Gjirokastër janë 10 të tilla të braktisura. Në një pjesë të tyre pritën të akordohen fonde për të ndërhyrë. Specialistët e cilësojnë planin e menaxhimit të budritit parisi të mëdha nga plani i 20 viteve më parë, si dhe të pasbatueshëm në terren. Arkeologu Neritan ka thotë se plani ka edhe gabime shkencore, pas janë përjashtuar të gjithë arkeologët shqiptar. Vëllën shoqërinë e këtij materiali bashkë do ndajemi këtu. Mirupafshim. Të bëra në gjithë këto vite, por mendoj që butriti është jo vetëm i shqiptarëve, por është pasuri botërore dhe për atë kemi. Seanca e parë e diskutimit me specialistët e planit të menaxhimit të butritit u shoqërua me debate të forta. Ajo u zhvillua pa praninë e kamerave. Arkeologu Neritan Ceka nënvizon faktin se konceptimi i butritit si qytet grek dhe romak është gabim shkencor, i cili ka ardhur për shkak të politikës përjashtuese të specialistëve vendas nga Ministria e Kulturës. Konsideron butritin si qytet grek dhe romak, gjë që përputhet me të vërtetat historike. Nga burimet historike del që është qytet kaon në kaoni, nga mbishkrimet del që është qytet i Prasaipëve, është kryeqyteti i tyre në shekuj 3-1 para erson dhe vetëm shekull e parë kthehet në koloni romake. Por si qytet nuk ka qenë kur grek, nuk ka qenë helenistik, flitet për mure helenistike që në fakt ato janë muret periudhës klasike, janë muret të fillimit të shekullit 4 dhe periudha helenistike fillon një gjysmë shekulli më vonë. Shqiptar nuk ka asnjë specialist që është pjesë e konsultimit. Dhe nuk ka asnjë specialist që del me emër. Këtu përmenden si partner kryesor të proponimit draftit Instituti i Arkeologjisë aplikuar në Londër, edhe Fondacioni i Gjirokastrës, që merret me restaurimin e baneseve. Pra, të dy janë institucione jo shqiptare, pavarësisht se mund të punojnë dhe në Shqipëri, ndërsa Instituti Mirëfill, që merret me kërkimet arkeologjike, është Instituti i Arkeologjisë, që ka qenë pyetur në mënyrë marginale dhe vetë drejtori i institutit thotë që vredhjet që kanë bërë nuk janë reflektuar në material. Ish drejtori i Parkut Kombëtar të Butrintit Aurontare, i cili është pro planeve menaxhuese për çdo sit arkeologjik, ky plan sipas tij nuk përbën risi, krahasuar me atë të krijuar prej tij 20 vite më parë. Pra nuk kishte zgjidhje të reja, nuk kishte në një risi, nuk kishte për mua, mund të jemi gabuar, por për mua nuk kishte në një risi. Unë fola pak me zotrin. Fakti nuk është se më ka kërkuar një mendim, se kam shkruar planin e parë të menaxhimit, kam qenë bashkëpunëtor i planit, edhe kam administruar. Nuk shikoj në një nivel të lartë, është më tepër në nivel akademik, pra ka shumë fjalë, por nuk ka çështje praktike se si kjo qasje akademike do të përkthehet në terren. Peizazhet e tjera, këto janë konceptet që ne kemi të shtruar që në vitin 2000, pra janë 20 vjet më tutje, ne nuk mund të diskutojmë një probleme. Kështu që mendoj që personalisht mendoj që plani ka një handicap shumë të madh në konceptimin e operacioneve konkrete në terren. Pra si një ide, si do menaxhohet kjo, si do aplikohet. Është një aeroplan pa motor. Ky nuk ngrihet dot, sepse i mungon pikërisht pjesa që përcakton statusin, nuk e dim se ç'është dhe edhe është një fondacion, po si do të cilës statusi, se nuk është as PPP, siç u tha, nuk është as koncesion, nuk është as mashkull, as femër. Se çfarë duhet të jetë midis, ne i themi në arkeologji hermafrodit dhe mund të rezultojë që është steril, nuk prodhon. Menaxhimi i Butrintit nga fondacionet për Aurontaren është mënyra e duhur. Fondacioni duhet të jetë vendas dhe me konsulencën e specialistëve të huaj, por jo i mbikëqyrur apo i drejtuar nga Ministria e Kulturës si në këtë rast, gjë që ky koncept theksontare është kundërshtuar edhe nga ICOMOS.
Krijimit të një fondacioni që menaxhon asetet kulturore. Unë jam 100% pro. Do ta them gjithmonë që jam pro. Por një fondacion publik në emër të publikut shqiptar që menaxhon trashëgiminë kulturore dhe jo fondacione specifike. Pse? Sepse kanë të bëjnë me identitetin kombëtar. Institucionet greke nuk lejojnë një kompani angleze apo amerikane t'ju marrë Akropolin t'ja menaxhojë. Apo jo? Pse? Se kanë identitetin e tyre kombëtar dhe kanë krenarinë e tyre. Po sot është Ministria e Kulturës, pse duhet të jetë? Kam një informacion ku ICOMOS-i nuk është dakord me parashtrimin e këtij koncepti të planit menaxhimit dhe ICOMOS-i nuk është dakord me menaxhimin e sajtit nga një fondacion specifik. Pas kësaj tryeze, pritet që të zhvillohen edhe takime të tjera me grupet e interesit, më pas plani i menaxhimit 10 vjeçar, 2020 deri 2030 do të kalojë në kuvent për të marrë ose jo miratimin.